Dashur miq të Channel One, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhë. Ora ka shënuar 7:00 dhe ne jemi si çdo ditë në transmetim në këtë javë së bashku në Info Morning. Data sot është 24 dhjetor, është ditë e enjtë dhe jemi një ditë përpara Krishtlindjes, një datë shumë të shënuar sa i takon kalendarit liturgjik të fesë krishtere, ditës kur e shenjta Mari, pra e Virgjëresha Mari për të më sakt lindi Jezu Krishti, atë i cili më pas do të njihet si shpëtimtari i botës, por kjo i takon datës 25 dhe ne jemi në vigjilje të saj. Në fakt, vendet si Jeruzalemi, Betlehemi, por edhe më gjerë, edhe vendet e gjithë botës së krishterë janë në përgatitje të festimeve, përgatitjet e fundit festimeve të Krishtlindjes për ta pritur dhe për të përcjellë më pas urimet. Ne do të ndalemi si fillim në atë që tashmë është bërë traditë në Info Morning për të parë parashikimin e motit se si do të jenë temperaturat. Nuk duhet të qahemi, të themi të vërtetën që dhjetori ka qenë një muaj i bujar sa i takon në rrezeve të diellit, edhe pse hera herës me temperatura të ulta, por nuk ka patur as shiu. E një do të jetë edhe dita e sotme dhe e nesërme në vazhdim. Le të shohim parashikimin e motit për Shqipërinë dhe Europën dhe kthehemi përsëri. Është kohë festash, sepse dhjetori në fakt është një muaj shumë i dashur, kam përshtypjen për të gjithë, mbi të gjitha për fëmijë, duke pasur parasysh faktin që qytetet zbukurohen dhe bëhen të bukura me drita shumë gjyshe, duke sjell një atmosferë gëzimi. Por në muaj festash, pa diskutim, Shqipërisë i bashkohen edhe të gjithë shqiptarët që jetojnë edhe punojnë jashtë territorit së të gjithë emigrantët, dhe në një farë mënyre, ata kur vinë sjellin me vete edhe monedhën e huaj, paranë të cilën e shkëmbejnë edhe më pas e përdorin për nevojat e tyre, madje hera herës edhe ekspertët e ekonomisë thonë që nuk ka festash, apo edhe gjatë muajve të verës remitancat, le të themi, lëvizin pak, sepse vinë më shumë të ardhurë dhe në këto kohë ndryshon edhe kursi i këmbimit valutor, herë fiton leku kundrejt euros apo dollarit dhe herë kundërta. Për të mësuar dhe për gjithë ata që janë të interesuar për të ditur se sa lek këmbehet, me sa këmbehet një lek, me sa blihet dhe me sa shitet, ne shohim kursin e këmbimit valutor. Mësuan dhe kursin e këmbimit valutor, tashmë është momenti për të ndalur në titujt kryesor të gazetave dhe për të parë se cilët janë lajmet më të rëndësishme me të cilat gazetat e shkruara kanë vendosur të hapin paqet e para, por pa diskutime edhe atë se çfarë përmban në brendësitë të tyre. E para në radhë është gazeta Shekulli, por ne do të ndalemi në këto momente për të mësuar titujt kryesor të saj. Drejtësia SBA thyen Berishën. Reforma, ambasadori Amerikan bisedon me ish kryeministrin dhe më pas takohet me Bashën.
Donald Lu detyron PD-n që të pranoj opinionet e Komisionit të Venecias. Ky është shkrimi faqes 5. Kërkesa e fundit, më lini të vdeste nëna ime, në mbrostar në tragjedinë e familjes Meçe, kalvari Arturit që vdiq me kancer në pranga, nga kanceri me pranga në këmbë, rëfimi tronditës i mimozës, këtë shkrim e gjeni në brëndësi. Gjykata kushtetuese pezullon ligjin e gjobave ndaj biznesit, një tjetër shkrim, Tiranë, vrau 28 vjeçarin, arrestohet autori, shkrimi faqes 3. Për të ngjitur pak më sipër, Odise Paradini, dekoratat nuk mund të na hiqen pa vendim të gjykatës, shkrimi faqes 10. Tiranë, bileta në 1 janar 2016, kyçen autobuzët në fakt shoqata e urbanëve ose shoqata e transportit qytetas ka paralajmëruar që nëse nuk do të shkojë çmimi i biletës për udhëtimin deri në 70 lekë të rinj, atëherë ata do të pezullojnë aktivitetin duke shkuar edhe në mbyllje, le të themi të tyre, derisa kërkesat realizohen, por për të bërë retrospektiv gjatë ditës së djeshme kryebashkiaku Velia i ka thënë që nuk do të ketë çmim të rritjes së biletave për autobuzët urban në kryeqytet për sa kohë ai do të jetë kryetar bashkie. Lista ishte përndjekur i 800 emrat që përfitojnë, lexoni faqen 16 dhe 17. Marcel Rupi u tregoi koleksionin e mustaqeve të gjysht aktor, shkrimi faqes 18 dhe 19. Ne kemi përfunduar me gazetën Shekulli për të ndalur në këto momente në një tjetër të përditshme dhe për të lexuar një tjetër gazetë. Ndalemi tek gazeta Dita, e cila i referohet reformës në drejtësi ekskluzive, Ylli Manjani, reforma dhe jo lajme. Manjani, Venecia, gjykata e reformës. Pse ministri thot se po humbim kohë me amendime kushtetuese, të cilat janë më tepër garanci për pushtetin se për qytetarin. Terapia antikorrupsion sipas Manjanit, rivlerësimi gjyqtarëve dhe gjyqtarët e rinj. Shembulli i Irlandës me 4.5 milion banorë dhe 105 gjyqtarë. Si komenton ministri deklaratat e Donald Lu dhe Romana Vlautin dhe kush po kërkon uljen e dyshemë së referendumit? Intervistën e plotë gjeni në faqet 2, 3 dhe 4. Nëse ndalemi tek të tjera shkrime dhe shohim disa informacione të tjera të gazetës Dita, do të kemi mundësi të lexojmë si më poshtë. Ankimi Mineranzi kushtetuesia bllokon ligjin e ndëshkimeve të ashpra tatimore, shkrimi faqes 8. Ultimatumi, bileta 70 lekë ose në 1 janar fikim urbanët. Mesazhi islamit nuk është shpata, por dashuria, shkrimi faqes 18. Shenja e gaforres dhe binjakve, parashikimi i yjeve për 2016, të gjithë supersticiozët mund të lexojnë se si do ta kenë vitin e ardhshëm, referuar edhe kombinimit të yjeve. Po Krista Qramës dhe Rucit, a do t'u hiqen dekoratat nga Arbenduka, këto janë vargjet e faqes 6. 4. Dukurim mbi drejtësinë, krimin dhe anasjelltas, shkrimi faqes 7. Padia ndaj Hoxhës, ish krye polici Bashës, korrupsion me 520 ndërtime pa leje. Këto i gjeni në brëndësi të gazetës Dita, ne kemi përfunduar faqen e parë të kësaj gazete për të ndalur tek një tjetër e përditshme. Është gazeta Ballkan dhe shohim titujt kryesor të saj. Në janar, Tirana pa urban, çmimi ulët, po palimenton kompanit. Mazniku, situata e rëndë për çmimi 70 lekë të rinj nuk mund të diskutohet. Ferdinand Ibrahimi, jemi drejt falimentimit, kemi 1500 punëtorë që nuk po u japim dot rrogat. Super gjobat edhe burgu për biznesin, kushtetuesia pezullon ligjin, pezullimi derisa të merret vendimi përfundimtar, ky është shkrimi i faqes 3. Procedurat e reja i shushtarakët, si do të gjenden dhe llogariten vitet e humbura, deklarata nga personi interesuar për rishikim, pensionin dhe konfirmim i ministrive, e lexoni këtë në brëndësi. Reforma në drejtësi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënjestrojnë llallën, konflikti në distancë. Nipi Visarion Gjovanit, si i eliminonin me abses të burgosurit në psikiatri. Duhet kod etike meta, kualiteti deputetve nuk rritet vetëm me dekriminalizimin, shkrimi faqes 7. Pedagogu Mërgim Korça, diploma e pamerituar ish ministrit Themie Thomaj, këte lexoni në faqen 11.
Ndalemi tek disa opinione, ligji dekriminalizimit një dështimi politikës nga Albert Gajo. Luflet me emra të përveçëm politikanët në parim, shkrim nga Lutfi Dervishi. Bur shteta si vegël në duart e fatit, një shkrim në faqen 12. Dhe kemi përcjell disa prej titujve kryesor të gazetës Ballkan për të ndalur tek një tjetër e përditshme dhe për të parë titujt kryesor të saj. Është gazeta 55, familjar të çokut dhe xhelatëve të sigurimit në qeverinë Rama. Xhelali i padër Sef Plumit ka rregulluar të dy anuset e shtëpisë në pozicione të privilegjuara në administratën Rama. Njëra është shefe personeli Milena Aritos, kurse tjetra u emërua më njëherë pas zgjedhjeve drejtoreshe e një shkolle të mesme, jo vetë shqyqyri Çoku, por të gjithë xhelatët e tjerë kanë mbit në zyrat të larta të administratës me emërime të freskëta pas shtatorit të 2013-s. Basha, rekomandimet e Venecias u dhërrëfyesi për të ndalur kapjen politike të drejtësisë. Ambasadori amerikan Donald Liu i dorëzon kreut të opozitës vërejtjet e Komisionit Venecias për reformën në drejtësi. Një tjetër shkrimi i gazetës 55 do të mund të lexoni. Kreu i shtetit dorëzon në bibliotekën kombëtare mesharin e Gjon Buzukut dhuruar nga Papa Francesku, nishani. Me këtë meshar në gjem një qetësi shpirtërore dhe krenari kombëtare të gjithë interesuarit dhe kuriozët mund të gjenë tashmë prej ditës së dieshme pranë ambienteve të bibliotekës kombëtare. Reagimi LSI-s Vasili pro reformës në drejtësi sipas rekomandimeve të Komisionit Venecias. Çmimi i 70 lekë diversion që bileta të rritet me 50 lekë, zbardhet edhe intriga kundër qytetarëve të Tiranës me serioze listë dhe shoqatave të transportit urban. Merë fund për ndjekja e enveriste e kryeministrit ish guvernatori Ardian Fullani, pa fajshëm gjykata apelit vendosi dje të lejë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë. Dëmi i mendësisë enveriste dje dhe sot nga Kostaj Zoza, nga Elmas Aruni, Gramshi në Varfëri, rruga që e lidh me Elbasanin e pakalueshme, ta bllokojmë dhe protestojmë. Forum që Shqipëria të ecë përpara nga Heri Bajraktari. Fyerja kundër ishte për ndjekurve politik, po të regon ignorancën e kryeministrit nga Sejdi Peka. Krim ose revolucion, një tjetër shkrimi gazetës 55 dhe dosier me rastin e 90 vjetorit të krimit të institucionit, funksionimi këshillit kontrolues në tre regjime të ndryshme në LMPase dhe gazetën 55 për të ndalur tek një tjetër e përditshme. Shohim gazetën shqiptare për të tejnë kur data shënon 24 dhjetor. 500 ndërtime e paleje prokuroria akuz për 28 zyrtari, shkrem inspektoriatit Florence Hoxha dhe vartësit e tia në gjukat, qoj në gjukat ishë në pusit e inspektoriatit ndërtimor të bashkis, në kohën kur ajo drejtoj nga Lulzim Basha akuzojnë për shpërdorim dhe tyre lejuan objekte paleje. 5 muaj pas miratimit, kreu i të përndjekurve jam i pezmatuar, ligji për hapjen e dosjeve Bilal Kola, munges vullneti për zbatimin. Letra për KQZ-n të PPSH ka liberalizëm në burgun e spaqit, lexoni këtë dosjer, relacioni sekret i sekretarit të partë të mirëditës për revoltën. Një tjetër shkrimi i gazetës shqiptare do të gjenin faqen 3 me titullin Donald Luta Konverishën dhe Bashën PD, OK për reformën. Prioriteti dhe Krispo, ku është Ana, vjen në Shqip libri që të rënditi Italinë në vitet 80. Të përndjekurit, emrat e trashëgimtarve që përfitojnë këstin e parë, cila dokumenta mungojnë në dosje, lista e tretë e gjeni në brëndësi në faqet 14 dhe 15. Reforma në drejtësi do kurorizohet me sukses. Meta, festa e PD-s do shkoja po të më kishin thënë më herët. Koment shqiptarve u kanë humbur herojnë në faqen 20-21. Shimon Peres për Tramën, ju e transformuat Shqiprin, kjo është takimi në Jeruzalem. Mesajë i Qajupit dhe Raqit Qirinxhiu, dy gjimnaze letër për qeverinë. Rrim 3 vet në banka për ngrohje, ky është shkrim që mund të lexoni në brëndësinë e LMPas për të ndalur tek një tjetër e përditshme dhe për të lexuar të tjera shkrime në të tjera gazeta. Shkojmë tek gazeta Standard dhe lexojmë titujt kryesor të saj.
Reforma në drejtësi, Basha e Lotopi në fushë Ramës, okej me Venecian. Pas takimit me ambasadorin Lu, kryetari opozitës Basha, ka bërë një lëvizje të beft, duke shkërmoqur perceptimin se është kundër reformës, edhe LSI pozicionohet në të njëjtën linjë. Intervista kreu i kuvendit Ilir Meta, reforma në drejtësi, sfidë madhore, jap se nuk shkova tek festa e PD-s. Shoqata kërcënon, urbanët fiken më 1 janar, bashkia nuk lejojmë rritjen e çmimit. Të tjera informacione mund të lexoni nga Bernd Rigert, viti i terrorit në Evropë. Zbardhet vendimi gjykata kushtetuese, shuplak qeveris për supergjobat e biznesit, ishte ligj antikushtetues. Ngjecërisht koalicioni shtyhet festa PSLSI për festat e fund vitit, deputetët kanë ikur me pushime jashtë. Ulen investimet, vizioni kryeministrit, 15 milion euro vetëm për pritje dhe udhëtime milionat të tjera për zyra. Mjeku Dashamir Gjergji mbi pesha e obeziteti, epidemia që nuk prek vetëm të pasurit. Arkiva dhe histori suplement, dëmet e paranojës, përse u besojmë kaq shumë komploteve. Dhe historinë e Krishtlindjes, të gjithë ata që janë të interesuar ta dinë, në fakt është historia e Krishtlindjes dhe jo Krishtlindjeve, si i ktheu në fe zyrtare perandori me origjinë ilire Konstantin, këtë festë të rëndësishme të kalendarit liturgjik, ne kemi përfunduar edhe me të përditshme standard për të ndalur tek një tjetër e përditshme dhe për të parë titull kryesor, është Gazeta Telegraf. Alp Petrol, 170 milion për avokatët në 2016-ën. Skandali në kompaninë shtetërore të naftës, drejtuesit planifikojnë të argjojnë vitin tjetër miliona lek për zyrat e avokatisë, ndërsa ka 5 muaj që 1000 punonjësve të Ballshit nuk u japin pagat mujore. Ja njoftimi zyrtar në buletinin e prokurimeve publike 10 orë 2015, ky është shkrimi faqes 8. Soros, grusht shteti brenda Shqipërisë. Instalimi i fondacionit Murtaj në vitin 1991 tentakulat në të gjitha pushtetet në të dy partitë kryesore dhe si u bë katalizator i krizave më të mëdha në 24 vite. Kush janë soroistët në presidencë, qeveri, drejtësi, Meta dhe pushtetet, media dhe pushtetet të tjera? Dëshmi ekskluzive e Fron Hazit, ish drejtori par i fondacionit Soros në vendin tonë. Petrit Vasili, reforma në drejtësi kërkon profesionalizëm për kushtim, gjithë përfshirje dhe jo populizëm. Kërkohet mbështetja e PD-s Donald Lui, dorëzon Berishës rekomandimet e Komisionit Venecias dhe falenderon për angazhimin. Kreu i AKU-s Durrës, Altin Murto, kontrolli për sigurinë ushqimore për çdo produkt që çdo treg dhe në çdo qendër prodhimi. Kryeparlamentari Ilir Meta analizon 2015-ën dhe ndër të tjera thotë: Parlamenti do të marrë të gjitha përgjegjësitë që i takojnë dhe që kërkojnë qytetarët. Jemi të vendosur për të çuar deri në fund reformat e kërkuara, ky është shkrimi faqes 4 dhe 5. Specialisti Fadil Kepi, diskutimet e deputetëve dhe e vërteta e pensioneve të posaçme me vendimet posaçme të qeverisë kanë marrë të tilla pensione rreth 400 personalitete, ja edhe emrat. Kujtimet e Mark Dodanit, tronditja e sigurimit të shtetit pas largimit të Koçit Xhoxhes, raportet e Enverit me Mehmetin, biseda sekrete e Asbiut me Hasim Alikon dhe agenti italo-amerikan Etem Çako. Nga aktualiteti do të mund të lexoni Luan Jaupi, Agim Qoshja, Rebeli Dikushëm, Ferit Shefni, Sheshi apo Livadi Skënderbej. Gjyshrit Ataturkut nën Hoxhallëkun i Dibrës, Ylli Musta, repet e Elabëris që bën histori. Mjekësi, mëlçi e shëndetshme me metoda natyrale, kurat efikase për tumoret e gjirit dhe të zorve. Opinion dhe koment nga Roland Islami mund të lexoni, gjykata mbron të drejtat sindikale të policisë. Dhe nga Edlira Çepani mund të lexoni një shkrim interesant, të ndalet dhuna ndaj grave, një thirrje shumë e mirë dhe e rëndësishme sa i takon thirrjes dhunës ndaj grave. Ecim me një tjetër të përditshme, ndërkohë që ora shënon 7:20 minuta dhe ne kemi ende dhe disa minuta në dispozicion së bashku. Shajm titut kryesor të gazetës Tema. Dokumentat e deklasifikuara ja pika e kthesës së Berishës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës e lexoni në brendësi të gazetës Tema.
Urbanët e Tiranës fiken në një anar, por bashkia nuk tërhiqet. Antena brënda familjes, kunatit, i deshton protesta kundër lu. Purgjiu Kosovar paguan shtrenjë zemër gjerësin, pasi është gjobitur edhe pse ishte një ndër të paktët që jepte buk falas për të varfrit, ky është krimi faqes 12-13. Historiku i një skandali 16 muaj të fulanit nga guvernator në pranga dhe tek pafajsia e shpejt. Spitali i Verdh, burgu ku shtroheshin të çmendurit intelektual gjatë komunizmit. Trifon Gjagjika, historia të rëndit se poetit të pushkatuar 52 vjetë pavarë dhe histori. Opinioni dhe komente do të mund të lexoni në brëndësi editorial nga Merobaze, përdorimi dhe këq përdorimi i raportit të Venecias. Beti Njuma, pse kemi frikë të shkruajmë për seksin? Këtë sqarim mund të gjeni në faqen 89. Nga Erion Braqe lexoni për të ndershmin Blendi Fevziu. Mentor Kikia, opinion, vrima Erita Petros dhe vrima jurisë së çmimit Lumos Këndo, shkrimi faqes 9, ne kemi përfunduar me gazetën Tema për të ndalur tek një tjetër e përditshme. Është gazeta Integrimi, intervista kryetari kuvendit Ilir Meta, reforma në drejtësi, sfida me madhe për Shqipërin në 2016-ën. Reforma duhet garantoj qëndrueshmëri dhe efektivitetin e sistemit, jam i bindur se gjitha forcat politike do të angazhohen për të kurorzuar me sukses të proces në mënyrë të përgjegjshme dhe në mënyrë racionale. Reforma zgjedhore, të zbatojmë rekomandimet e OSBE ODIR për të përmirësuar mëtej standardet e zgjedhjeve që e bëjnë edhe më demokratik përfaqësimin e qytetarëve. Buxheti viti 2016 garanton rritje ekonomike më të lartë në vitin ardhshëm përmes konsolidimit fiskal, përmirësimit klimës së biznesit dhe partneriteti publik-privat janë të rëndësishëm. Takimi me ambasadorin e ri të Italisë Alberto Cutilio Hagjinasto duhet i qetë sa më shpejt taksa fikse për transportuesit shqiptar. Ministri i Bujqësisë për Mediat panariti 2015-a viti suksesshëm me sfida për bujqësi konkuruese në tregjet evropiane. LRI e njësisë nr. 5 në Tiranë, dhurata fëmijëve jetim Florida Kërpaçi duhet më shumë vëmendje ndaj kategorive në nevojë. Me nxënësit e kolegjeve turke Klajda Gjosha, investim tek arsimi dhe dija, fëmijët janë ardhmja evropiane e Shqipërisë. Keni dhe deklaratën e zotit Vasili Petrit. Vasili, reforma në drejtësi kërkon profesionalizëm dhe jo populizëm. Janë këto disa përshkrimeve të kryesore të gazetës Integrimi për të shkuar edhe më tej dhe për të ndalur tek një tjetër e përditshme që ne do të përcjellim titut kryesor jemi te gazeta Koha Jon. PDLS-i reforma kalon nga Venecia. Partia Socialiste nuk ka konfirmuar zyrtarisht shëndrimin pas rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Ambasadori Lu dhe Berisha, reforma e sistemit të drejtësisë për Selim Blu kalon nga ish lideri i Partisë Demokratike. Intervista Meta, reforma në drejtësi të bëhet larg zë emocionit dhe tensionit panevojshëm. Bashkia e Tiranës, Mazniku, rritja e çmimit të biletës për transportin urban nuk diskutohet. Gjykata kushtetuese pezullon ligjin e gjobave për bizneset, shkrimi faqes 10. Apeli ish guvernatori Ardian Fullani shpallet i pafajshëm. Analizë që Shqipëria të ecë përpara e gjeni në brëndësi. Intervista e ministri Rumon Gjyshi im ishte nga Korça, shkrimi faqes 9. Të ishte taksa për transportuesit shqiptar në Itali. Shëndetësi, hithra së mundit që kuron dhe recetat, diabetikët kujdesi që duhet reguar me zemrën. Shkrimet tjera të gazeta Koha Jon mund të lexoni nga Tritan Hila, parashikimi për 2016-ën, opinion, një refuzim për ftesën e Edi Ramës nga Çimpeka, koment, ambasadorë dhe alianca anti-reform ishin disa nga titut kryesor të kësaj të përditshme jenë e lëmpas për të ndalur tek e radhës dhe informacionet që përcillen. Gazeta Mapo, vendimi gati shpërblimi i 614.000 pensionistëve për vitin e ri. Fushata kundër evazionit kushtetuese pezullon supergjobat për biznesin. Velia, ndërmarrje publike për pastrimin e Tiranës, Basha pas takimit me Lu, drafti Venecias, baza për reformën. Draft i pa konsultuar dhe i nxituar është ky. Kjo është këtë dicitura karikatura e Bujar Kapetxhiut, projekt reforma në drejtësi, ndërsa së fundi shojmë rëzohet Zajdenica marveshja për asosacionin, një shkrim që e lexoni në faqen 2 të gazetës Mapo, edhe me këtë të përditshme ne kemi përfunduar për të ndalur tek e radhës dhe tek informacione që na vinë nga Rilindja Demokratike. Dhe më pas do ndalemi pastaj tek
gazetat sportive. Venecia kthen mbrapa shtramën, komisioni kërkon që me kushtetut të parashikohen rregullat në emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve jo nga politika. Basha me Lui përmbahemi pik për pik Venecias. Beqas ngopet 1.3 miliard lek tendera të tjerë nga AKSHI. Denoncimi në krye të drejtorisë së burgjeve një trafikant droge, shkrim i brëndësisë së gazetës Rilindja Demokratike, kushtetuesi Arizon Ramën jo gjobave e burgut për bizneset. Berisha Melu denoncon vrasjen e PS-s të Shkodrës tek SBA-ja. Bilanci vjetor 60.000 tonë karburante të pashdoganuara i lexoni në brëndësi. Spioni i dyfisht kush është ofron Nahzi spioni sigurimit shtetit dhe UDB-s që bën avokatin e Ramës. Venecia foli Rama Heshti, ky është një tjetër shkrim në brëndësi nga Çimpeka një refuzim për ftesën e Ramës. Zoti kryeministër, kush nga ne vjedh një shkrim nga Blendi Fejtëziu dhe së fundi që Shqipëria të ecë përpara nga Heri Bajraktari në faqen 2 të Rilindjes Demokratike dhe ne përcjellim më njëherë titujt kryesor të gazetave sportive. Sport Express fikë ndritat, Partizani tronditet nga Teuta në shtëpi duke u mundur 1-0, ndërsa në Qemal Stafa ndodhin nga të gjitha në Vlorë, Flamurtari bën kolpon të kësa thyen kampionët në shifrat 3-1. Partizani e Skënderbeu e mbyllin e rësir. Triumfi Bardhe Blu, Kuksi lë vendin e tretë, Zeqiri Jumeri nuk është më tabu për Tiranën. Laçi mbush sportën para Krishtlindjes, Tërbuni, Pashpres, derbi i mbijetesës Vllaznisë, Vllaznia i ikën fundit, Grima dorëhiqet pas suksesit me Bylisin. Torino do gashin, Interi ka strategji për Saka, Strakosha kthehet në Rom. Ronaldo bën pressing, Mourinho mund t'i zër vendin Rafa Benitezit. Kemi përfunduar me Sport Express për të ndalur tek një tjetër gazetë sportive dhe shkojmë tek gazeta Gol. Flamurtari i shkëlqen thyen 3-1 Skënderbeun, 3 pikë që mbushin me oksigjen Flamurtarin pas problemeve të shumta në muajt e parë të sezonit, ndërsa korçarët janë detyruar ta pranojnë këtë humbje që nuk u heq titullin e kampionit të dimrit. Partizani mbyll 2015-ën me humbje e mund Teuta 1-0. Tirana fiton duelin europian me Kuksin, një tjetër shkrim. Laçi rigjen ritmin poker Tërbunit afër Evropës dhe së fundi Vllaznia fiton duelin e mbijetesës. Do të ndalemi për të rikujtuar se cilat kanë qenë disa prej zhvillimeve më të rëndësishme të ditës së djeshme transmetuar nëpërmjet edicioneve të lajmeve këtu në Channel One. Alp Telekom fal një vendimi të AKEP tenton të krijojë monopolin e shërbimit të internetit. Vendimi në fakt ka të bëj me eliminimin e kabujve ajror dhe rehabilitimin e kanale nëntoksore. Këti infrastrukture disponon vetëm Alp Telekom, duke quar kështu në faliment mbi 80 operator të tjerë të cilët ofrojnë shërbime interneti. Shohim materialin në vazhdim. Një vendimi 30 maj 2015 autoritetit të komunikimeve elektronike dhe postare për të mos lejuar transmetimin e internetit në përmjet linjave kablore ajrore favorizon hapur Alp Telekom. Bëhet fjalë për ato mijëra tela që qëndrojnë lidhur mbi shtylla, pemë, pallate dhe që janë kthyer në një shitësim për qytetarët. Në pamje të parë ky vendim duket pozitiv, por në fakt kjo kthen në një monopol kompaninë Alp Telekom për sa i përket shërbimit të internetit. Kjo pasi kompania e privatizuar nga shteti me 76% të aksioneve ka infrastrukturën e trashëguar ndër vite të kanaleve nëntoksore për vendosjen e kabujve. Përsa i përket përdorimit të infrastrukturës Alp Telekom, kuptohet që Alp Telekom është operator që ka infrastrukturë të ngritur, ka dhe tubacione, dhe kuptohet që është shumë mirë që kablot e operatorve të tjerë të futen në këto tubacione. Janë shumë rrjeta paralel që përbëjnë dhe kosto më të larta, kur shumëfishojnë rrjetet, nërkoj që mund të përdore të rrjetin një operatori, nuk ka rëndësi pse duhet të hapen 2-3 herë rruga, kur mund të përdore një tubacion për shumë kablo. Kështu, 80 operatorët e tjerë që ofrojnë internet rrjedhimisht ose do të falimentojnë duke lënë 30% të popullsisë pa internet, ose do të nënshtrohen tarifave të Alp Telekom për të përdorur infrastrukturën e saj nëntoksore. Operatorët më të mëdhenj të ofrimit të shërbimit të internetit nga linja kablore në pari me mbështesin vendimin e AKEP për eliminimin e ndotjeve vizuale, por ata shprehen hapur për favorizimin që po i bëhet Alp Telekom. Një proces i tillë ka qenë kudo në tërë botën, i nisur pas 1995-96, dhe ne është vënuar në një formë të habitshme, po flasim që ishte për të parë private
kanë lindur në 98-ën dhe po themi që AKEP u kujtua për të rregulluar tregun në 2014-2015. Kjo ka ndodhur në dy faza. Së pari AKEP-i në njërin krah urdhëron Arterekomin të ofrojë akses të zotuarve të veta, proces të masë kompleks, këtë të herë jo i qartë dhe i vonuar, që në një mënyrë e vendos Arterekomin në situatë monopoliste përsa përket tregut të linjave fikse dhe tregut që bëjnë United mbi kabull. Në krahun tjetër, AKEP obligon operatorin privat alternativ, si që quen AKEP-i, për të mos pasur struktura kablore aerore. Kjo është diçka as pak në përputhje me hapin e parë, që operatori privat alternativ të mundet të operoj një treg me struktura pothuajse 100% ndoksore. Por cilat janë arsyet që këto operatorë që ofrojnë internet nuk krijojnë infrastrukturën për të kaluar nga ajri në kanale nëntoksore? Do duhej që këto strukturë ndoksore o të ekzistonin ose të jepishin lejet e duhura për të prodhuar. Lejet ndërkohë varen nga entitetet vendor, nga bashkitë. AKEP-i thot nga ana vetë që unë nuk kam asë një mundësi këto urdhëroj bashkitë për të dhënë leje. Bashkitë janë gjendin që ne dim si janë, në një ndrim të kuadrit ligjor të vazhdueshëm nga shteti qendror i cili i prek në formë vazhdueshme mundësinë për të dhënë autorizime në infrastrukturë dhe e tërë situata është një makt i vërtet për operatorin privat. Bizneset e internetit janë vënë në vështirësi pasi AKEP në vend që të minimizojë ndikimin e Alt Telekom si operator monopol në treg, ka bërë të kundërtën duke i dhënë më tepër pushtet. Autoriteti i konkurencës është vënë në dieni për këtë situatë monopolistike të Alt Telekom dhe pritet që në vijim të shprehet për këtë shqetësim. Operatorët e shërbimit urban kërcënuan me ndërprerjen e punës nga 1 janari nëse nuk ndërhyet përritjen e çmimit të biletës. Nga ana tjetër, bashkia është përgjigjur prerazi se nuk do negociojnë përritjen e çmimit të biletës. Përfaqësuesit të shoqatës së transportit urban në kryeqytet paralajmëruan ndërprerjen e shërbimit nga 1 janari 2016 nëse nuk pranohet rritja e çmimit të biletës. Nuk ka patur asnjë rezultat takimi i tyre me kryetarin e bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Të dy palët nuk kanë lëshuar pe në qëndrimet e tyre për çmimin e biletës. Ne jetojmë në këtë vend. Dhe kryetari i bashkisë dhe tha nuk jam as kryetari i Prishtinës, as i Shkupit. Po duhet dini një gjë. Shkupi dhe Prishtina transportin e kanë shtetëror. Ndërkohë që ne kemi 100% privat. Dhe atje edhe shteti nuk e mban dot dhe janë çmimet. I njëjti niveli është në Shkup, i njëjti niveli në Tiranë. Ne sot nuk u morëm vesh. Ne do të vazhdojmë. Ne me datën 1 janar nuk ecim. Do mbyllim jetën. Do mbyllim. Nuk do ketë transport. Nuk ka transport publik. Do mbyllim. Nuk ka shërbim urban. Nuk vazhdojmë dot. Do dorëzohemi, le të marrim banka mjetet. Do mbyllim. Ata thonë se kanë prekur pikën fundore sa i përket financave, duke mos mundur të japin prej muajsh pagat e punojzve. Ndërsa nën kryetari i bashkisë e Tiranës, Arbian Mazniku, tha se bashkia ka mungul që çmimi biletes nuk do të ndryshoj, ndërsa po punohet për gjetjen e një zgjidhje alternative. Deklaratën e shoqatës e transporteve, se do të ndërpres shërbimet me 1 janar, Mazniku nuk e shesë si një kërcënim. Nuk kemi të bëjmë më shumë me një kërcënim se sa kemi të bëjmë me situatë në anë atyre vështirësi financiare dhe neve po tentojmë ta shohim nga ky pikushtrim më shumë se një kërcënim. Por nga ana tjetër, ne duhet të gjejmë, duhet të shohim për mënyra se si të gjejmë zgjidhje që shërbimi të vijojë të funksionojë në qytet. Por sërish themi, rritja e çmimit biletës nuk është pjesë e kësaj. Ai la të kuptohet se çmimi biletës nuk është çështje në diskutim. Naftotarët e Ballshit janë ngritur në protest pasi kanë 6 muaj pa marrë rrogat me të cilat me familjet. Ata kërkuan ndërhyrjen e shtetit për problemin e tyre që po u kërcënon ekzistencën. Rreth 700 naftotarë të rafinerisë së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh kanë protestuar ndaj mosmarrjes së pagave prej 6 muajsh. Punonjësit thanë se do përshkallëzojnë protestat në rast se nuk zgjidhet çështja. 5 muaj pa rrogë do operoj burrin në janar, me ça leke do ku i drejtohem? Ku shteti drejtohem? Shteti që nuk po vë një uzinë punë që punoj 9 muaj u punoj te botet, 9 muaj pa ndërprerje. I kemi bërë të gjithë qeverisë. Kemi hyrë bisedime me zëres ministrit. Kemi hyrë bisedime me ministrin e gjithë. Përse nuk e merr mundimin zoti ministër? Dhe vi këtu me ndërgjegjen më të fatën i simi njëran, ne mi tërë më arsimin, dhe vi këtu të të thërë, shok, gjen një auzines e shkjo, e mund të të gjithonë. Si punojnës dhe si inxinjer, ju them
ta dëgjojnë edhe një herë ata që duhet ta dëgjojnë se uzina e Ballçit është në gjendje të mirë teknike, produktet e saj janë konkurruese dhe sipas standardeve të Bashkimit Evropian, kapacitetet njerëzore janë të aftë për ta menaxhuar, njëkohësisht edhe bilanci vjetor është pozitiv dhe jo ashtu si paraqitet. Ju bëj thirrje qeveritare që kanë të drejtën ligjore dhe morale, njëkohësisht kanë edhe detyrimin minimalisht japin një pagë prag vitiri. Naftëtarët e rafinerisë së Ballçit kanë kërkuar ndërhyrje nga shteti. Për shkak të ngërçit të krijuar me mospagesat e punojësve, puna në kombinatin e përpunimit të thellë të naftës është paralizuar prej muajsh. Mitingu i 8 dhjetorit i ka dhënë mundësin kryeministrit Rama që të rifreskoj strehën e derës së lisë i qeverisë, ndërkohë Ministria e Zhvillimit Urban ka pritur dot lëvrimin e fondit nga buxheti dhe ka nisur të zbukuroj fasadën që tani. Protestuesit demokratë dëmtuan elementin më të diskutuar të ndryshimit që i bëri kryeministrisë Edi Rama. Por me sa duket me këtë rast, kjo gjë i ka shurbyer kryeministrisë që t'i rijap një dorë tjetër strehës tip hoteli. Hyrja nga bulevardi e qeverisë është kthyer në kantier dhe po punohet për ta rehabilituar strehën e dëmtuar 15 ditë më parë. Pamjen e vet është duke e freskuar edhe Ministria e Zhvillimit Urban, e cila në këtë prag festash është veshur në vend të dritave me mantelin e një kompanie ndërtuese. Në buxhetin e vitit 2016, ministrese Eglantina Gjermeni i është vënë në dispozicion shuma 100 milion lek, por duket se kjo ministri nuk ka duruar dot deri në lëvrimin e fondit dhe ka filluar punën. Ne ju drejtuam edhe me shkres zyrtare Ministres Gjermeni, e cila na dha këtë sqarim. Ministria e Zhvillimit Urban për vitin 2015 nuk ka filluar asnjë procedurë prokurimi publik për punimet e ndërtimit me objekt, rikonstruksioni godinës së Ministrisë së Zhvillimit Urban. Në fakt një pjesë e madhe e ndërtesave të ministrive janë përfshirë nga punimet vrullshme për të ndryshuar pamjen ku qeveria shqiptare ka investuar miliona për fasada, si në rastin e Ministrisë së Zhvillimit Urban, ndërkohë që ende është në pikpyetje se sa prej njerëzve në nevojë mund të marrin ose jo një gjysmë gjel. Dhe materiali fundit vjen nga bota e showbizit për të marrë disa informacione. Viti 2015 për Jenson Button do të mbetet një vit krejtësisht për të harruar si në aspektin sportiv ashtu edhe në atë personal. Piloti britanik nëpërmjet përfaqësuesit të tij bëri të ditur ndarjen nga bashkëshortja e tij Jessica Michibata pas një viti martese. Përpara se të njihej me modelen japoneze në vitin 2008, Button kishte famën e një playboy të vërtet, por bukurosha Jessica e ndryshoi tërësisht në këtë aspekt 35-vjeçarin duke e bërë një person më të pjekur. Në vitin 2009, Button u shpall kampion bote në Formula 1 dhe fotot e festës së tij me Michibata bën xhiron e botës. Çifti Button Michibata u martua në një ceremoni të madhe dhe të dy kanë qenë në çdo udhëtim së bashku, në vendet ku zhvilloheshin garat e Formula 1, gjithçka duke i perfekte mes tyre, ndaj edhe ndarja rezultoi të ishte një surprizë e vërtet. Ish avokati i Lil Wayne, Michael Kramer, raportohet të ketë paditur reperin me një shumë prej 375.000 dolarësh pasi nuk ka paguar taksat ligjore. Si pas gazetës XXL, avokati i cili ka përfaqësuar reperin në disa gjyqe të ndryshme, ka ngritur një padi në gjykatën e Manhattan. Në padin e ngritur, Kramer deklaron se Wayne nuk ka paguar taksat e tij ligjore, të cilat kapin vlerën 379.239 dollar, pasi kishte rënë dakord të paguante një shumë fillestare prej 20.000 dollarësh plus pagesë mujore. Avokati shpreh se ka bërë disa përpjekje që të zgjidhet ky problem në mënyrë miqësore, por pjekjet e tij kanë rezultuar të pasuksesshme. Johnny Depp është shpallur nga revista Forbes si aktori më i paguar i Hollywoodit për vitin 2015. 52-vjeçari ka një pasuri vjetore prej 30 milion pound. Lista, bazuar në filmat e fundit të realizuar, tregon se Depp për çdo 1 dollar që është paguar nga kompania kinematografike, ka kthyer fitim vetëm 1.20 dollar. Krahasuar me shifrat marramendse që vet aktori ka fituar, filmat e fundit të 52-vjeçarit janë More Than Sai dhe Transcendence, që sollën të ardhurat të pakta për kastin realizues, siç shkruan The Guardian. Tashmë një film nuk e shet vetëm emri i aktorit, por edhe realizimi i tij dhe sigurisht komportimi i aktorit në rolin e caktuar.
Dhe këtu kemi mbritur në fakt në fund të atyre informacioneve të cilat janë transmetuar gjatë ditës së djeshme në edicionet informative. Në këtë moment do të kalojmë tek kalendari historik për të mësuar se cilat janë ngjarjet më të rëndësishme disa prej të cilave sepse ngjarje historike ka shumë ndër vite nëse i referohemi historisë që kur ato janë shkruar dhe kanë ndodhur në datë 24 dhjetor në vitet caktuara. Ne do të ndajemi këtu bashkë sepse në orën 8 fillon programi Lindon me kolegun Patrik Sadika, ndërsa takimi radhës dhe mjafër do të jetë ai orës 9 me fleshën informativ. Deri atëherë unë ju uroj shikim të këndshëm. Në 1871, premiera e operas Aida nga Giuseppe Verdi. Aida është një opera me 4 akte nga kompozitori i famshëm italian Giuseppe Verdi, bazuar mbi një skenar të shkruar nga egjiptologu Auguste Mariette. Aida u shfaq për herë të parë në shtëpinë e operas mbretërore në Kairo më 24 dhjetor 1871, kjo në ndrejtimin e Giovanni Botesini. Ismail Pasha, princi i Egjiptit, porosit Verdin për të shkruar opera për performancën e janarit të vitit 1871, duke paguar atë 150.000 franga. Por kjo premierë e parashikuar u shty për shkak të luftës franko-prusiane. Më tej, një dietar pohonte se skenari i veprës u shkrua nga Themistokles Solera dhe jo nga Auguste Mariette. Në kundërshtim me besimin popullor, opera nuk u shkrua për të festuar hapjen e kanalit të Suezit në vitin 1869 e as për hapjen e shtëpisë së operas Kedeval në të njëjtin vit. Verdi në fillim nuk zgjodhi për të shkruar një uvertur për opera, por vetëm një prelud të shkurtër orkestral. Ai më pas kompozoi një uvertur me potpuri të ndryshme për të zëvendësuar preludin original. Aida u prit me brohuritje të mëdha, ku më në fund u hap në Kairo më 24 dhjetor 1871. Kostumet, pajisjet dhe fazat për premierën ishin dizenjuar të gjitha nga Auguste Mariette. Edhe pse Verdi nuk ishte i pranishëm në premierën në Kairo, ai ishte më i pakënaqur me faktin se audienca përbëhej nga personalitete të ftuar, politikan dhe kritik, por pa anëtarët e publikut të gjerë. Prandaj, ai e konsideronte premierën e kësaj vepre në Itali të mbajtur në teatrin La Scala më 8 shkurt 1872, në të cilin ai ishte i përfshirë thellë në çdo fazë si premiera e vërtetë e Aidës. Verdi kishte shkruar rolin e Aidës për zërin e Tereze Stolz, e cila e këndoi ato për herë të parë në premierë në Milano. Pikërisht në këtë qytet Aida u prit me entuziazëm të madh. Aida vazhdon të jetë një lëndë e repertorit standard operistik dhe shfaqet si numri 16 në listën e operave më të mira amerikane të shekullit të 20. Në vitin 2007 vetëm opera Metropolitan ka dhënë më shumë se 1100 shfaqe. Për sa i përket subjektit të kësaj vepre Aida, një princeshë etiopiane është kapur dhe sjell në skllavëri në Egjipt. Një komandant ushtarak Radamas lufton për të zgjedhur midis dashurisë së tij për të dhe besnikërisë për faraonin. Opera është adaptuar dhe për filma në disa raste. Konfliktin e kësaj vepre Verdi e ka punuar aq fuqishëm se e ka bërë këtë vepër të mbetet në repertorin aktiv të gjithë operave metropolitane të planetit. Konflikti qëndron në fakt se Aida pasi ka humbur të gjitha, edhe të dashurin që gjykohet me vdekje për shkak të saj, kthehet dhe vendos të vdesë me të. Ajo kërkon të hyjë në varrin e të dashurit përpara tij. Kryevepra e Verdit u largohet oborrëve fisnike italiane për të shkuar në shkëtetirën egjiptiane. Ndryshe nga operat e tjera verdiane, Aida është një opera voluminoze. Hamid Karzai, 1957, presidenti i Afganistanit. Hamid Karzai lindi në vitin 1957. Ai është presidenti i 12 dhe aktual i Afganistanit, post të cilin e mban prej 7 dhjetorit të vitit 2004. Ai u bë një figurë dominante në politikë pas largimit të qeverisë talibane në fundin e vitit 2001. Gjatë konferencës ndërkombëtare mbi Afganistanin në Bonn, Gjermani, më 5 dhjetor 2001, Karzai u zgjodh nga figurat më të shquara politike afgane, që shërben me një mandat 6 mujor si kryetari i administrimit të përkohshëm. Ai u zgjodh më pas për një mandat 2 vjeçar si president i përkohshëm gjatë loja Jirga në Kabul, Afganistan. Pas zgjedhjeve presidenciale të vitit 2004, Karzai rezultoi fitues dhe u bë president i Republikës Islamike të Afganistanit. Ai pastaj fitoi zgjedhjet presidenciale në vitin 2009, pasi kundërshtari i tij u largua nga balotazhi në gar. Hamid Karzai, një pasardhës i fisit Popalzai, lindi në fshatin Kars, që ndodhet në skajt të qytetit të Kandaharit në Afganistanin jugor. Gjyshi i tij, Muhammed Khan, kishte shërbyer në luftën e vitit 1919 për pavarësinë e Afganistanit dhe si nënkryetari i Senatit.
Familia Karzai ishte përkrasje fort e ish mbretit afgan Zahir Shah. Gjagja i tij, Abdullah Karzai, ka shërbyer si përfaqësues i Afganistanit në Kombet e Bashkuara, dhe është thënë se ka shoqëruar mbretin Zahir gjatë vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara për një takim të posaçëm me presidentin John Kennedy. Babai i tij shërbeu si nën kryetar i parlamentit gjatë viteve 1960. Betimi i tij u zhvillua nën masa të rreta sigurie në Kabul. Gjatë ceremonisë së betimit në Pallatin Presidencial, presidenti Karzai deklaroi se do të luftojë korrupsionin, do të shtojë forcat afgane të sigurisë, do të frenojë trafikun e drogës. Zoti Karzai vazhdon të jetë në turistinë e madhe të perëndimit për të luftuar korrupsionin dhe rritur nivelin e përgjegjshmërisë së qeverisë. ...1524, vdiq Vasco da Gama, portugez eksplorues. Data e lindjes së zbuluesit Vasco da Gama nuk dihet me siguri, por mendohet se ai mund të ketë lindur në vitin 1460 ose në vitin 1469, ndërsa ndroi jetë në 24 dhjetor të vitit 1524 në Koki, Indi. Ai ishte një nga zbuluesit më të suksesshëm portugez gjatë periudhës së zbulimeve në Europë. Da Gama ishte gjithashtu drejtuesi i parë i anijes së peshkimit që udhëtoi për herë të parë nga Europa drejt Indisë për një periudhë të shkurtër. Në vitin 1524, ai ishte guvernator portugez në Indi në titullin e Viceroy-t. Pak dihet edhe për fëmirin e Vasco da Gamas. Në vitin 1492, mbreti John II i Portugalisë dërgoi Gamën në portin e Setubal, në jug të Lisbonës dhe në Algarve për të ndarë anijet franceze në shenjë hakumarrje. Ekspedita nisi lundrimin nga Lisbona në 8 korrik 1497. Pas arritjes në brigjet e Sierra Leones, Gama mori një kurs në jug në oqean të hapur duke kaluar ekuatorin. Mëtej në pritje edhe të kryshlindjeve, Gama dhe ekipi i tij i japin bregut ku po kalonin emrin Natal, që në portugalisht kuptonte lindjen e Krishtit. Mëtej territori arab në bregun afrikan lindor ishte një pjesë tjetër e punës së Dagamas në oqeanin Indian. Në afërsi të Kenjas moderne, ekspedit drejtuar në pirateri u plaçkitën anije tregtare arabe, anije tregtare përgjithsisht të paarmatosura. Portugezët ishin të parët që u bën të njohur për të vizituar portin e Mombas. Mëtej në vitin 1498, Vasco da Gama vazhdon udhëtimin në veri në portin Malindi, me të tjera aventurat e eksploruesit. Vasco da Gama nisi lundrimin për kthim 29 gusht vitit 1498. Kthimi në për oqean mori plot 132 ditë. Gjatë këtij udhëtimi rreth gjysmë e ekipazhit vdiq. Dy nga anijet e Gamës u kthyen në Portugali në korrik dhe gusht të vitit 1499, ndërsa në vendlinjen e tij mori titullin Admirali i Oqeanit Indian. Udhëtimi i tij i dytë vazhdoi më 12 shkurt 1502. Trupi i tij u varros fillimisht në kishën e Shën Francis dhe më pas u zhvendos në Portugali në vitin 1539. Më 24 dhjetor 1938, përfaqësues të Shteteve të Bashkuara dhe të vendeve të tjera të hemisferës perëndimore nënshkruan deklaratën e linës. Dokumenti shpallte solidaritetin e tyre kundër agresionit të ndonjë diktatori evropian në këtë hemisferë, e nënshkruar në kryeqytetin peruan. Në prag të luftës së dytë botërore, deklarata mbështeste veprimet e përbashkëta të republikanëve amerikan për të përballuar një kërcënim të mundshëm të Gjermanisë naziste dhe të Italisë fashiste. Në marrëveshje thuajse ministrat e jashtëm të hemisferës perëndimore ishin të detyruar të mbledheshin nëse njëri prej tyre kërkonte mbajtjen e një konference për të diskutuar rreth një kërcënimi të jashtëm. Kryetari i delegacionit amerikan, sekretari i shtetit Cordell Hull, e siguroi konferencën se presidentin Franklin Roosevelt e mbështeste me forcë deklaratën. Ai tha se Shtetet e Bashkuara duhet të japin mbështetje ushtarake një fushate për të mos lejuar agresionin evropian në hemisferën perëndimore.